Brenda disa orve gjatë ditës së djeshme në polici janë denoncuar tre sulme të ndara fizike që kanë ndodhur në regionin e Gostivarit. Në rastin e parë, në orën 6:10, personi me iniciale DM, 47 vjeç, nga vërtoku i Gostivarit, ka raportuar në polici se në rrugën Vërtok Gostivar ka qenë sulmuar fizikisht nga 31 vjeçari me iniciale BH nga fshati Dufi Gostivarit. Informacionin e bëjnë të ditur nga policia, nga ku thonë se gjatë këti konfrontimi fizik, si pas raportit të personit municiale BH, ka përdorur një mjet prej druri. Këti sulmi i ka paraprir një grindje me styre lidhur me mos marveshje në trafik. I denoncuari municiale BH pak më vonë është paracitur vetë në stacionin policor në Gostivar, ndërsa këta të fundit thonë se po meren masat për zbardhjen dhe dokumentimin e qështjes. Rasti i dytë ka ndodhur pa ashtu dje, ku në orën 6.25 minuta, 18 vjeçari me iniciale bësë nga Gostivari, ka raportuar në polici se rethorës 6.10 në lagjen Tulana në Gostivar, a i dhe vëla i ti, kanë qenë të sulmuar fizikisht nga fqinji, me iniciale jetë 34 vjeqë nga policia thonë se rastin e fjal është zbardhur plotësisht dhe ndaj personit me iniciale JT është përgatitur para shtresës adekuate po ashtu mbrëmje në djeshme në orën 22, personi me iniciale BJ 20 vjeç nga bajnica e poshtme e Gostivarit ka raportuar në polici se rreth orës 21 në rrugën Zhivko Brajkovski në Gostivar me mjete të mpreta e ka kërcënuar 19 vjeçarin personi me iniciale JM nga Gostivari. Për çështje në fjalë nga policia njoftojnë se janë ndërmarrë të gjitha masat për zbardhjen e rastit.